kuadër të zbatimit të planit të masave për sezonin turistik, administrata tatimore synon të nxjerrë tatim paguesit që operojnë në këto zona në të gjithë vendin të përmbushin vullnetarisht detyrimet tatimore. Drejtoria e përgjithshme e tatimeve shpreh bindjen se mënyra më efektive për të arritur këtë është nëpërmjet ndërtimit të raporteve të besimit dhe respektit të ndërsjellët. Pikërisht për këtë tatim pagues vush bër ftesë për të përmirësuar vetë deklarimin e qarkullimit dhe të pagesës së TVSH-s për të gjithë muajt e sezonit turistik, krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Të gjithë tatim paguesve do t'i krijohet mundësia për të negociuar me përfaqësuesit e drejtorive përkatëse rajonale në lidhje me kërkesën për të përmirësuar nivelin e përmbushjes vullnetare të detyrimeve për TVSH-n. Tatim paguesit, të cilët do të reagojnë pozitivisht ndaj kësaj ftese të administratës tatimore që me deklaratën e TVSH-s së periudhës tatimore maj 2018 dhe në vijim gjatë muajve të tjerë të sezonit, nuk do të jenë objekt i kontrolleve të plota në vend, i vizitave fiskale, i monitorimit të gjiros së realizuar apo i kontrolleve nga zyra, objekti kontrolleve të plota në vend, i vizitave fiskal, i monitorimit në vend, i gjiros së realizuar apo i kontrolleve nga zyra, do të jenë vetëm tatim paguesit të cilët nuk përmirësojnë në nivele të pranueshme vetë deklarimin e tyre për gjiron dhe për TVSH-n e paguashme për të gjithë muajt e sezonit turistik. Për drejtorinë e përgjithshme të tatimeve, qëllimi kryesor është zbatimi i ligjit, duke u siguruar se sistemi është i drejtë dhe i barabartë për të gjithë. Kjo është arsyeja pse strategjia jone vë theksin të rritja cilësisë shërbimeve për tatim paguesit. Administrata tatimore nxit të gjithë tatim paguesit të cilët operojnë në fushën e turizmit të jenë korrekt në zbatimin e ligjit, si dhe në përmbushjen e detyrimeve tatimore.